pyetje demokratike. Ma e mund pyetje se do jap përgjigje edhe asaj, ma është bërë pyetje, kështu që do t'jap edhe një përgjigje. Pra duhet ta bëj qartë për këto. Unë jam larguar nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike të Sali Berishës për koherencë qëndrimi. Tre vite unë nuk bëra betej prajsa da konte, bëja betej thjesht duke vrapuar mbas një vule apo mbas një sigle. Në një moment, në një komponentet vet, atë të gjyqit aja pati, u simbolizua, vula, por e bëra për diçka tjetër, që në nëndë shtator së paku, unë personalisht kam bërë shumë kom parë, po themi ndarje me Sali Berishën, këtu e 12-13 vite më parë. Por, besoj që në politik, edhe pse është mall i rrallë, cipa, integriteti, koherenca, do duhet jenë. Do duhet jenë dhe do të ishte e turpshme për mua nëse mbas vendimit të 11 qershorit, kur me një vendim gjykate të formës prerë, siç është ai apelit, i dha fund edhe sagës gjyqësore. Pra ju po thoni që Lëvizin Basha quan tradhtar pasi ikën në grup parlamentar i Partisë së Liberishës. Ta heqë edhe Merakun, ta heqë edhe Merakun. Pra ju keni tradhtuar Bashën se ikën nga Berisha. Ta heqë edhe Merakun. Unë nuk kam qëndruar në këto 3 vite, madje në gjatë gjithë kohës që jam politik, jo nën dhe ndaj emrave konkret, as Sali Berishës, as Lëvizin Bashës dhe as kujt tjetër. Kam bajtur këtë qëndrime bazuar në ca vlera, bazuar në një edukim politik, apo doni ju dhe një të shkuar familjare në kuptimin e orientimit politik, s'jam kur, s'kam qenë as njëherë pengi i dhujtaris. Ndaj, më lejo dhe i gjë tjetër, nuk bëjën komente për askënd, për komentet që më bëjnë daj qëndrimeve të mija, qoftë kësa liberisha dikur, për 3 vite me radhë, qëfar s'ka thënë daj meje, apo duasht i edhe Lëvizin Bashës, apo dhe të tjerve që mund të bëjnë ndaj me e do duhet të sqaroj publiku në fakt, që kjo është arsyeja se përse mbajta këtë qëndrim. Ajo që i thonë Basha, është një akuzë, ajo që i tradhtar, ne duam kuptojmë kë keni tradhtuar dhe pse, ai këtë me ndarësa personale. Ja ta themo, unë nuk kam tradhtuar askënd, dhe kjo është qëndrimi im i bindur madje. Madje për kundrazi, i kam qëndruar të njëjtave pozicione këtyre 3 viteve. Në më kanë darë me Sali Berishën dhe berishizmin, marrëdhënia që ata ka pasur, që ai ka mbajtur, po themi ndaj drejtësisë, marrëdhënia që ai ka mbajtur ndaj partnerëve të Partisë Demokratike dhe të Shqipërisë dhe më ndajnë këto gjëra edhe sot. Po me Lëvizin Bashën çfarë ndaj? Tani. Ah, dhe ta sqaroj edhe këtë. Unë mora këtë vendim të largimit nga grupi parlamentar. E dini pse? Për një arsye të thjeshtë që është dhe juridike dhe politike. Vendimi i 11 qershorit bëri diçka të thjeshtë. E çoi vulën, në fakt çoi drejtimin juridik të Partisë Demokratike të Sali Berisha. Dhe nga ana tjetër, edhe një efekt tjetër që është juridik. Të gjithë ne deputetët, deri në 1 qershor, hiq ndoshta Agron Sheajin sepse ai është larguar, ka krijuar një parti tjetër, ishim antar të grupit parlamentar të Partisë Demokratike, pa dëshirën tonë. Pra pa dëshirën tonë, ne ishim aty. Pra kishim një barë të cilën vendimi i gjykatës i padrejt na vendosi mbi supe. Ndaj unë vrejta konstatova që kisha një detyrim për të mos qenë i heshtur. Dhe heshtja në këtë rast nuk më bën gjë tjetër veç se të isha aty në tufën e grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Ndaj mora këtë vendim. Ku është Lëvizin Basha tani? Ku është edhe zoti Basha apo edhe disa kolegë të tjerë? Ata nuk kanë njohuri për këtë çështje juridike apo janë pajtuar për këtë gjë sipas jush? Unë këtë vendim nuk është se mora as në nxitim, as në ngut, as në befasi për askënd. Unë konsultova. Ja bëra mi dije, në fakt të gjithë kolegëve të mi kryesisë, po do doni ju. Dhe ju thash që pozicionin që unë kam, jo vetëm politik, por dhe juridik, dhe ju kam thënë gjë tjetër. Ndoshta pozicioni im është pak më specifik se të gjithë juve të tjerë, sepse unë isha individi drejtues i Partisë Demokratike në prill të 2022-shit, i cila bëre ankimin ndaj vendimit të zhukrit të famshëm. Dhe unë jam mësuar që në politik, kur ndërmerr një veprim, dhe ai veprim nuk del i suksesshëm, pavarësisht motiveve, u a themo, vendimi i gjykatës është i pabazuar në ligjen prova, po jam i detyruar ta mos e komentoj, ti bindem, por do duhet mbaj përgjegjësi. Dhe përgjegjësia ime në këtë rast është, po, fitoi Sali Berisha bashkë me Edi Ramën, sepse kam për dyja bashkët atë histori, si pas optikës ime, por unë duhet mbaj përgjegjësin time. Dhe përgjegjësia ime në këtë rast është politike. Nuk kam qenë, nuk jam, dhe du të bëjmë me akte konkrete, jo vetëm e fjalë. Dhe akte konkrete ishte
të largohem nga grupi parlamentar. I keni kërkuar pjesëtarëve të tjerë të grupit parlamentar, mbështetës së Lulzim Bashës, të largoheni të gjithë nga grupi? Jo. Unë nuk jam nga ata që imponoj apo ju kërkoj që aktet e mia... Ka qenë një reflektim që është diskutuar ama? Është diskutuar, u kam bërë me dije, jo një herë, dy herë, nuk i kam kërkuar askujt në fakt të ndjek të rrugë, sepse unë besoj që në demokraci, besoj në një ambient mish dhe kolegsh të dalë mas një betejë të madhe, për cilat besoj për këto edhe luftuam, respektin ndaj opinionit të tjetrit dhe vendimarrjes tjetër është alfa. Edhe të pyetë të sqarosa dhe më pas fillojnë. Kaq ishte gjithë historia, kështu që ka qenë apelimi, do vim datë prapë, se pas seruar jemi për tradhtin. Apelimi i Vulës